Një brend shqiptar që prej vitit 1927 ruan vazhdimisht traditën shqiptare, por duke mos harruar duke ndjekur gjithmonë dinamikën botërore. Dhe ajo që është e veçanta e këtij brendi është sepse gjithmonë aplikon mbi veshje tridimensionale. Dhe pra, po flasim për Onus, dhe tani do të ndjekim trendin e këtij viti pikërisht në Onus. Now the stage will be transformed into a real runway so that we can admire a real fashion show of an Albanian authentic clothing brand. Onus. Ladies, the stage is all yours.